Birën. Ti fol, ti fol, bëj fol, E se ja ti ka parupi, shisha grun pjedh, shishën e rakajsa, mora birën. Dje në i rëpshirit edhe në lek në 10.000 herësh aty t'jepet del ti si pidh rëpshan aty nga njësin darkë si rëpshim, e ati klonit motorqimit që sjell fotot që sa ti do t'ja qirat në pidhun aty. Ai kloni motorqimi që t'je fotot e familjeve shqiptarëve ty, ati do t'ja qi atë e motrën pjesë, ka largu dhe nga live-i. Ati vetëm adresën po që ati jetë, t'ja qi atë ropa të klonit. A do t'ja deformoj atë kokën. Atë kokën që ka do t'ja deformoj, t'ja qi. Klonit, Ma e me. Ma e me. klonit, O kar, jo kam fut në listë zez. Një ti, Sami 2, kloni 3, do t'ju shi rop në pill. O Ti. kar, Geri ju bën shok. Unë do të bëj shok, do të marr me të mirë sa t'ju gjej. Kur t'ju gjej, do t'ju shi motrat në pill. Ti? Unë ju shi rop të kar. Nuk njeh mutin Ti o tha kar. kar. Nuk e di. Ti Jam jam gjatë mund të ta vjetër, deklaroj o si kar, burra, jam ty mund një. vjetër, o kar. Do Ty t'ju një, shi dhe rop el në pill. parupi, dy, tek e tek, të Ai rruni pidhi bashkë me motrës, e ai ai kajt, në. kloni robshire, ai ti ka sjell fotot e familjes time, edhe fotot e parubit, e fotot e familjeve shqiptarëve, e motorqimit. Ati do t'ja shirat atje, po jam tu i put shqiptarët, u vetë sa ti gjej shqiptarët tani. Ore, Sa t'ja nisë gjej ta shqiptarët. japun, për ta mërë klonin, për Ja, ta ma mërë nis klonin. adresë, ma nis Për ta adresën më klon. aty. E ata ta shohu çfarë do t'i bëjmë. Për ta më klon Ta tani shohu se na ku të dal. kloni tani. Po s'ja Prit. qiva motrën, dorën do t'ja pres në ngjar. Po s'ja qiva rob, do ta shoh. Okej, prit. Ma emen, o kar, s'ma ha kar ke burgu mu, horrat kar. Mu po më thaj truni gjë ike, bëja qi motrën, më rruhet karit fare. Edhe se vdes s'ma ha koka karit fare, o kar. A e more vesh? Nuk jam pis si puna jote, ha dajak e thua hajt vari karit nesër. Horrat Prit. kare. Ja se pa mërë klonin unë. Merë klonin se do t'ka qirat në pjell klonin. Edhe ty bash. O, o Pjelluci klon, po kare. të qa ki ropqimi geri, po të qa thot mjep adresë, thot ki motërshimi. Po qja, qi motra ti, se s'kam themët merë me ropqim, o zëma. Po të qanë. Nxiri, nxiri familjet e shqiptarëve, nxiri klon, nxiri qifshara, pipi familjet i të motorqirit dhe nxirin TikTok-it. Se do ta shi motrën atje ku je, mos kujto se ta marrua pill motrën. Mos kujto se ta marrua qifshara. Po po shko rritë më klon, si ja familje se ka O motorqira, pyet ju jeni për ty rrëpqira, motërshime. nxiri Ka gratë thënë familjet e tani robën TikTok, o motorqira. Jo vetëm kaq keni mundësi me bo, se mundësi me bo gjë tjetër s'keni, o pidha motra. Po i ka rrife motërshimi më klon, më burri dhevet. Ai është, O me rrëpqira. Ti që e futin live, valla, pse e fut live ti e shok? Po Mirë, ka të hajde, rrëfimin e futa live, por ashtu në vazhdoj të ushajt, ti vazhdoj të ushajt, thot me pak adresën e klonit, motërshimi. Ka qira ty, ty të parë, kloni dy të Sami treti, të treve të të qira Ai të pill. ti që i boni shoku aty, tha mbyllë live, tha. Ha, po apa si vërtitje, apa e rëpshimi, si geli si mut. O kar, e tha mu mbyllë live se jemi ke puna, o kar, se s'do të bin sy tjetër këta shku po, më rrot kar. Po ju shifsha rrot në pill. Po nese, nese. Unë juve do t'ju qira të treve, të treve do t'ju qira. Vetëm Ja rëpshi, po ik më klon, shia familjen, o klon, fute, futin e qes me mut në kokë më burri dhevet. Do t'i shish Mos i gjyra, ati që ti bësh Ai ti, futi pili qes, motrës, ka ik nga dali qes me TikToku mut, fare nga frika, ka ik nga TikToku fare nga frika, më të qitë, vi më të fusit. hajde ndërtar o klon, hajde pak e ndërtari më klon. O qifsha familjen tjere, qifsha rap. O ta qi O, do ta klon, qi atë futi- Elbasanllin ty, o ka. Mal Hajde, basi, futi këtë tare ime pak, o, klon. Pa Elbasanlli motorqir që më ka dalë. Mu më respektoj gjithë Elbasanin. I Po pa hajde pak e të Elbasanlli gjinore pill, rëpshimin, motrë që hajde, ka dalë. hajde dy I minuta. pa Elbasanllin motorqir që më ka dalë, mu më respektoj gjithë Elbasanin. O qifsha familjen pill. O kokë shtrema, po do të qi rap, do ta shtremoj kokën, do ta qi rap në pill, po. I Motorqir. tha kare në rëpshim. Ti me këtë motorqirin që sjell Ti fotot tha e kare, në rrët kare. Ti pini motrës Kit ka, kit ka shi grugë, atë më ta dërgot për, atë më ta dërgot vërtet, kit ka shi grugë që janë burg për ne kaj nati. Po e ndo qira pyll e kit bashkë, o kare. Ora, E di pse ka ta minutë, dërgoj se jeni vërtetën. pidha ropq. E di pse Ta ka se dërgoj minutë, o kare, se jeni pidha ropq. Se nxirrni Të se dërgot vërtetën shqiptarëve, të se dërgot vërtetën se kit ka shi grugë që janë burg. Jo nxjerr familje ti mu me qifsha rop Pse, ato se s'ke byth. pse ti, o rëpshim, pse s'tregon se t'ka shi grugë kur ke qenë në burg? Po nuk shihet gruaja ime atë lloj fytyre, o kare, se unë e di Që gruan nuk shihet gruaja jote, sa lekë gjetë shtëpi nga Klon me emrin Kloni aty? Motorqir. Sa Po, lekë a? gjetë shtëpi që ishin lekët shënume me emrin Kloni? Leke, qa leke me se po të shihe rob, do leke i kam Ha, më rëpshim. Tregoj Po, shqiptarëve, Kam si puna jote tregoj lyp se po shqiptarëve. të qifsha rob. Që t'jep Sami nga 10.000 euro me shajt milet e sjell nder me foto ti qifsha rët, nuk jam si puna jote, në motor qirë. Unë dal iki thy, vjell, boj, shes mall, qas boj, ja këtu shes mallën qifsha. Po qa shet ti më rëpshim shet Po mall. pill motra. Kjo është furra ime, aty dal me vjell, aty të bëjnë e grabi, qa dali qi motra, s'ma ha kare, bam bam, jam 24 orë, o rrët kare, nuk jam pill motra si puna jote. Pres ka Sami rëpshiri, t'jep në 10.000 euro rrike aty ile, ty pi birra, rri si pill motra. O rëpshiri, jam 24 Po orë. një rrugë, pas o pill dhënë motra. Sami mu 10.000 euro, ja kisha pas dhënë Sami mu 10.000 euro, ja kisha për mortë se ta shifsha gruen pidh o rëpshim. Po, O zani më të pas shim. ka dhënë rëpshim, lek me shajt erin, me shajt mu, me shajt tjetrin, tjetrin e qifsha. Po, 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 Sami s'ka njoftin e emër, rëpshim, unë Unë të kam bët famshën ty rëpshim zri vetë Po, ke pas po t'ja live. qira, po kush karën e ka njoft Sami, se po t'ja qi motrën Sami, dhe Ora, kush ka po Samin e o, qi ka më të Sami nga shim. mrapa, o karë. O, Ka më ti të ka, shim. ku kam njoft Unë e të kam Samin dhënë e fira famë, ty ropë që ju rëpshim. që jeni TikTok më i qi qa motrën. Unë të kam Ku kam dhënë njoft famë e ty TikTokun e rëpshim. karit e mirë. Po qa fame se po qira ty me gji famën e karit, se Që po si po qira ty pidhi ti me gji motrën. famën e karit. Ke lo famë ti mu po më rrët kari mu ke fama më karit. Pse fama po mje buk mu më Po qi s'ka qa njët ropë, askush po ti se rrezik tu ti të pagu ki për ty, ti s'njep askush më rëpshim. Mu s'mje vaskush, mu mjofin Kush është ai që të njeh ti? Ma përpara se të futesh me Po mu live, kush Mu mjef Gjilioni, o motor qirë, mu mjef Gjilioni, din kush janë me di qa boj o pjell motor. si të njeh lejoni ti? U, ha, njeh. Po të gjithë pyti, po qa Sa le njoh, kanë xhep për qara, rëpshim? Po qa njoh. Pa pyet njani se Ha? sa le kanë xhep ti që shet mo, sa le kanë xhep? Sa le kam unë xhep, unë s'ma lek në xhep, po qifsha familjen. Unë s'ma si gjën xhep, po pjell motre. Unë i ma gjitha këtu. E shef rullotin atje, qifsha rëp. Çfarë O rroti? pjell motre. Edhe po të vi shtetin, s'kam gjë, qifsha rëp. Jam pa gjë me vetë, o pjell Ore motre. sa le ke me vetë, o rëpshim? Pa le qa kam unë, o qifsha rëp. Nuk i di ti Që ti qa pra, kam unë, o pjell motre. as shimpanzi kanë Nuk xhep jam për pare pjell motër? karte, nuk i- Jo, nuk i ki zive Ore para. rëpshim, as shimpanzi kanë xhep për pjell motër. Ja, dal me këte, unë, me këte dal, unë qif sharop, ja, me këte, shive, me këte. A e shef këtë? Ja, me këtë dal, me trotinet. As shimpanzi kanë xhep për pjell motër e ka dy mu që ke dal nga buka, po si rëpshim. As 5 euro si ka, 3.5. O, kar, këtu në Lion, Lion e shimi, o rrët kari. Bo qatë ndet kari këtu në Lion, o kar. Ndash me njerëz, ndash me shtet, ndash me qatë ndet kari. Sa batari thot ka skutri? Sa batari kanë as batari skutër s'ka më rëpshim. A qisha rëpshim. E di si ecën skuter i qjara më rrotë mblet në rrët kari. Qa motër shimi, mirë që s'ka lek në xhep, po s'ka as batari në skutër pidhi motrët. Qa motër shimi, qa është. Pa kar. Unë i tek telefonat, vin makinë direkt, o rrot kar. Po, oke, bëj tek telefonat se të vinë makinat. Bëj pra. Me rëpshia, do t'i këtë futë makinë tani më kar. Ha, A do të ore, futë makinë targa shqiptare? Ha, futu. Po ja, më kar, shifë makinë, më rrot kar, dhe ma rrëmuni çelca tani direkt më kar. Më vari kar, shifë. Ha, ma, ore, makinën tatë o kar, i makinë që është e makinë kari më Po shok. mos jetë e ime, ma rrëmuni direkt çelca tani, shifë, ta marr çelca direkt tani ka qira në pjell. Shifë. Po qa qelësesh më kar, se ata e njoft aty ca me për adresës i dhe malti o kar, në mërë se t'jap qelëset ai. Ha? Ti i dhe mall aty tani o rëpshime t'i jap qelëset ai, në e kar, sa mi dhe nami. Qa motër shimi që je më që. A ka, a ka. O kar, Okej, u bo ja. qatë det kari, ja, so rrët kari. A e more vesh? O kar. A e more vesh, se kari. Vari kar. Sistemi. A, pse se shpo plumi Sami? Ku ka pjellë botra, aty se pesë hepi me blit me alarm, me makinë me drita policie, mes rrugës hapi rrugës u shiva motën, qifsha kryeministrin o kar. Jo si e parupi, jo si e parupi, jo si e parupi me makina me qira, jo si e parupi me makina, su sot e pash vitin se mas qenë njani, kush ma qenë vitin për ju shoquna? Se di ma qenë njani vitin sot, e pash. Sot me një video, kush ma qenë vitin sot ere? A? Qa video? Video pra, se kisha pa Ai më me Sami karet me makinë blindume se po t'ja Më rë shtëpia blind, me makinë blind, Kam plumë blim shput sa kar, ta çpoj makinë, ta çpoj te për te, ja Më rë. shqipë në pjellë ka. Jo si e pa rupi tu hap bys me makinat e tjera, bësh drën fyt pa pagujt këngëtarët të shokut, i këngëtarët tu çaj. Hajde këndo. Jo si e pa rupi, këndo këngëtarët. Shife ka edhe kjo ka drita blu, o qifsha rob, pse vetëm Sami ka, shife edhe kjo ka drita blu si policia para. Ek marrë kajën. Me drita blu, ik se erdhi polici, ik se na kapën. Ah, me më rashje, i ka kashë, plasa vave. Thuj Sami dhe qi rob ka thë geri. Ja është kajën. E, po si ka mos i u shifsha motra ty në lejon, që e shifni këtë rëpshimin aty si po si dy shpulla për sherë se ki sukses dorë, ka i gjithë mi se sukses dorë. Kujt, Na mua? djali i mirë, i thotë rreth pali. Mu me po dy shpulla. Ah, Petit, ha, mene se më rafi me shpulla. Me rap shpia kar, me rap shqeti të rre mene më rrat kar, nga ta rrë me vetën më më duket, me rap shpia. O budalla. E, i ka unë se më qave karin, qifsha aty me gjithë famën e karit. Edhe, bëhet fala babës. Në qovere. Në qovere kari. O lari. Varm. Ta le armën ti, arma kare, ke qytë në herë në armë ti e rratë kare, ku ti ke qytë në herë ti më kare? Ke shti në herë ti, nga po ke qytë laraskas. Bëhet fala Samit, në gjove re. Në gjënë re. Thuj, ka thë gere dhe qi rap në pjellë bëleket gati se dhe qi familje. Gjëve që. A që që thot? Sha parubi më rrat kare se dhe qi rap parubi do të marrit më rap shpjesa do të rrafi parubi më rrat kare. Do të thy mes të kare. Gabimi më të mollë ke bojë shatë barubi më rrët kare. Ti kujto se nga të arru me sami me këto vari karsa në telefoni që shati nga mjesin darket e. Si ke, që që bërë e parubi ka më me ka shukra. Ka. O karën parubi se njoh personalisht, po njoh njerëz që e njohin shumë mirë e kar, o kar. Po ik tani. Rri aty mos dil nga shtëpia. O Klajt piçke. Ati të klonit, ai kloni e motorqia ka dhënë fotot e familjes. Edhe të mijat, edhe të parubit, edhe të gjithë shqiptarëve i klon motorqia i gjen gjithë fotot. Ati do qi motra në pjellë. Se kjo e pari parubi se flet të thot jam spion, a është i konit parubi dhe shkeke policia thot spioni. Që thot jam spion. Ka mërë këtë viti që kam qu me armë une. Pa le qa vite ke qu me armë une, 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 është kur të vjet tjetri me gjithë në armë. Po ja kam qu më me rësh pjesë tre, na shif, po mora një datë ditë që isha në rrezik e mora sa me, sa me mbrojt vetën, edhe kaq e dorëzova, s'kam gjë më tani, më hanë karin. Ah, ma dhe që sa me bë video. Po, është fshimi të shkoj në polici, thot, do marr të psikiatrisë dhe të policisë, thot, edhe të shkoj, do të qem psikiatri, thot, karit. Ma e, ku ka? po kush për rrugë kari për TikTok mi jote. Sa do të rrafi ai parubi ty me kar, ma rrat kar. Do maj e kari, do maj. Unë ja dja, pa ja shi gruën para syve. Pa ja shi gruën para syve, parubit. Bleu Sam Rëpshirit, bleu Sam Rëpshirit, futin sherr me parubin. Nuk e kuptova klon, ma shkruaj privat. Par 10.000 qetë, o kar. Ja, më rrët kare, më rrët kare. A pse nuk i thot ati emër mbiemër, që ka emër mbiemër pak ti? Unë? Ha. Mik me denoncum polici, mos jam rrët kare. Ora, pa po pyet kloni mër kare, që ka emër mbiemër ky ropqimi po, thot. Po, I rap thuj kloni se ta qi, do ta qi familjen, nëse do i denoncoj klonin. Ger po, koka. Po, që e ka. Ti do ti psharop. Kur të vin geri qifsha motrën, nuk ka as prova si që o motor qirë. Vajt parupi. Qifsha familjen. Nuk ka pill motrë me më pa mu me njoft, nuk le as shenja si qonë, o motor qira. Unë ju hym shtëpi, ju qi motrat pill, ju qi rop. Edhe iki pasaj, nuk bëhet. Ora të te parupi. Nuk denoncon polici, qifsha motrën. Se ja u kam qi rop tu në Lion mileti si puna jote. Ja u kam qi motra, kam shku në policin, kam bo burg. E dola mas i viti e gjys. Unë ju qi motra në pill, nuk bëj burg, o rob qira. O motor qira, kam bo krime që kalamon, o pidha motra, që i di dhe policia si punon. I di gjona si bojnë, o motor qira. Po do të qi motrën, të ma e men. Dhe ikim poli do emër, mbi emër tim ti. Po e më rrët ka, se s'ka pidh mote për TikTok më më ku ka. Na është duk Ku ka pidh mote për TikTok ti në Londër o kar. Ti, ho, motor qirë, Qa të thënë më rrët ka, ti në Londër ku ja kare, të ka shi grunë gjithë Shqipëria do. Shko shoh e Paulin Stekën, shoh e Paulin Stekën O motor qirë, shive si ma dorezat, mos me lo shenja, o pill motre, o rëp qirë. O ka! I djeku një rënë pra, që më duan djek, ti ka djek Paulin Stekën, hartë Stekën ka shi gruën. Ka shi gruën la shana, ta ka shi atë banë dhe dami, po dami, që ka, që të mu djek ti ma. Po ti lut Zotin, inshallah. Që i vërgjë ka fillu e të.